Të shesë është gjithçka. Jeff Bezos dhe epoka e Amazon. Ky libër sjell historinë e thelluar të Amazonit, një prej kompanive më të suksesshme globale, e drejtuar nga themeluesi brillant Jeff Bezos. Të shesë është gjithçka do të jetë biografia zbuluese dhe vendimtare e kompanisë që vendosi njërin nga bastat e para të mëdhenj për internetin, e që ndryshoi përgjithmonë mënyrën se si ne blejmë dhe lexojmë. Ky botim është zgjedhur si libri më i mirë i biznesit i vitit 2013 nga Financial Times dhe Goldman Sachs. Babai pasur, babai varfër. Babai pasur, babai varfër është një pikë fillestare për secilin që dëshiron të marrë kontroll mbi të ardhmen e tij financiare. Babai pasur, babai varfër do t'ja urrëzojë mitin se keni nevojë për të ardhurat më të mëdha për të bërë i pasur, të zvetoj besimin se shtëpia juaj është burimi financiar, të tregoj prindërve pse ata nuk mund mbështeten në sistemin shkollor për të mësuar fëmijët e tyre rreth parasë, të mësoj se të harxhoni burimet dhe shpenzimet financiare, të mësoj si ti mësoni fëmijët tuaj me paratë që të jenë më të suksesshëm financiarisht në të ardhmen. Robert Kiyosaki është një biznesmen, investitor, autor librash dhe mësues. Ai mëson njerëzit që të bëjnë milioner. Për këtë arsye ata e quajnë mësues shkolle për milioner. Dashuria jon lëngon. Lëngon as harrohet, as mbaron. Garazia e Hoxha. Garazia e Hoxha vjen libri martesa një gruaje. Në këtë libër të gjeni historinë e një gruaje që përballet me dashurinë dhe tradhtinë dhe me braktisën nga njeriu të cili ajo i besoi. Është një histori nga ato që të frymëzojnë të vënë në pikpyetje qenien. A thua vallë një mashkull mund të dashuroj? Garazia e Hoxha vjen libri martesa një gruaje.